Karta e viktimizimit mund të luhet vetëm me ato që ju duan realisht. Atyre mund t'i vi keq që je keq. Në rast se do vijoni ta luani kartën e viktimizimit dhe atje kur nuk e dini ju duan apo s'ju duan, jeni të humbur. Edhe e di që do ketë plot gra që ma thonë që e, ne na kanë kafshuar gratë që kanë bërë viktimat me ca burra. Por problemi është që nuk është problemi i kafshimit të tyre. Është problemi që edhe një i fortë mendon që mban le të më gjuajnë, se nuk ka ça më gjen. Mban le të më gjuajnë, nuk ka ça më gjen, se unë jam e aftë, unë jam e zonja, unë jam e drejtë, se puna do flasë për mua. Bullshit. Kafsho vetë. Në rast se dikush e ka bërë dëmin, duhet të çdëmtosh.